Mirë, atëherë ja ku jemi në transmetimin ton. Zonja Dade ka mbritur në studio. Faleminderit që erdhët. Faleminderit për kënaqësi. Kam një përshtypje që ju gjatë 24 orëve të fundit duhet keni marrë shumë kërkesa për të qenë në programe televizive. Ju ka bërë përshtypje ky fakt? Do me thënë jo vetëm 24 orët e fundit, por edhe gjysmën e javës së kaluar. Por unë kisha dëshirë të rinisja me emisionin tuaj dhe me ju personalisht. Për respektin që kam edhe njohurit dhe kapacitetet tuaj edhe si gazetar, përveç të tjerave. Që unë rinis mbas gati një vit e gjysmë që nuk kam dalë në asnjë media. Atëherë mirë se u kthyet në jetën publike. Faleminderit, mirë se ju gjeta. Pyetja e parë. Si e ndoqët ju ngjarjen me zotin Cakaj? Sinqerisht, unë nuk e kam njohur atë djalë dhe kur filloi që u bë elementi medias, mu desh që të shikoja, të klikoja, të kërkoja për CV-n e tij. Madje nuk e kam ditur që është dhe zëvendës ministër jashtëm. Megjithëse asnjëherë nuk është spostuar nga vëmendja politika e jashtme, edhe gjatë kësaj periudhe që unë nuk kam qenë shumë aktive në jetën publike. Mendoni që do... Dhe nuk e dija që ishte zëvendës ministër, nuk e dija që është kryenegociator, dhe për mua ai nuk duhet të jetë as kryenegociator, sepse në fakt nga përvoja pozitive e shteteve si Kroacia për shembull, në krye të grupit negociator për integrimin në Bashkimin Evropian, përgjithsisht janë ekspertë që e kanë ndjekur procesin e integrimit, i cili i kalon mandatet të qeverive të caktuara, sepse nuk është një akt, është një proces. Madje në Kroaci, kryenegociatori, edhe kur u ndruan qeverit, ai mbeti si kryenegociator. Kështu që unë nuk e di se si përtej faktit që ai mund të jetë i lexuar, mund të jetë një djalë, nuk marr përsipër bëj asnjë koment. Nuk e di sa në thellësi dhe në elementet caktuara dhe në detaje një procesin ton dhe rrugëtimin ton në agendën tonë europiane. Dhe po t'isha ministre në vend të Bushatit, mbase unë nuk do ta pranoja që ai ishte një kryenegociator për procesin e integrimit. Pra lihet në dorë të një personazhi që nuk e ka ndjekur këtë proces, një ndërmarrje kaq e fuqishme sa që është integrimi në Bashkimin Evropian. Analiza juaj është vështirësuar duke pasur parasysh që ai ishte nga Kosova në këtë rast, duhet i kërkojmë një falje Kosovës, si më thënë teknikisht do të duhet i kërkojmë. Exagjerime dhe për mua ajo inflacioni fjalës turp, dihet që turp është një nocion shumë subjektiv. Çfarë është turp për ty mund mos jetë për mua. Dhe ishte shumë e egzageruar, por në fakt ka një inflacion të kësaj fjale. Madje ndonjëherë kur unë isha në strukturat e partisë, isha kundra përdorimit fjalës turp edhe në fjalorin politik. Kështu që ajo që e tepërt dhe në fakt, ky djalë nuk ka asnjë mandat për faqësimi. Pra, nuk ka se si... Ju e dini si e kishte emrin ai? Genti. Okej, se ai 3 herë u përcaktua si ky djalë. Mua më vjen keq sepse mund të jetë një diplomat shumë i mirë, por në fakt ka menduar edhe këtë gjë tjetër, Adi. Kur është kaq i mirë, kaq i zoti, pse nuk Kosova? Pse nuk ja çojnë Kosovën, se ata kanë më shumë nevojë për këto kapacitete sesa Shqipëria. Ju personalisht si e keni pasur raportin personal dhe institucional me Ditmir Bushatin? Mund të konsiderohet Ditmir Bushati një ministër i mirë? Ditmir Bushati mund të konsiderohet një ministër i mirë, por si të gjithë ministrat që punojnë me përkushtim, ka dhe ai problemet e veta, të cilat për shembull unë asnjëherë nuk e fal ligjin për shërbimin e jashtëm. Që sigurisht Ditmiri e ka bërë në ndikimin e kryeministrit, por një ministër është aty edhe të kundërshtojë në ndonjë rast kryeministrin. Se nëse ti do të thuash gjithmonë po, atëherë gabimet që bën kryeministri, pjesërisht do të jenë dhe të tuat. Dhe kështu do ta gjykoja. Ndoshta nisem nga karakteri dhe nga ajo që unë kam bërë. Por ligji për shembull e ka dëmtuar diplomacinë në mënyrë ndoshta të pariparueshme. Duke hequr barazhin që ishte 80% në favor të shërbimit diplomatik dhe 20% çdo qeveri e kishte mundësinë për që të sillte nga fusha të tjera për të sillte sidomos për vendet që janë të përcaktuara si vende me marrëdhënie strategjike, kjo i lejonte, por aman, gjithmonë favori duhet ishte për trupin diplomatik. Ju personalisht Por ne nuk e krijojmë dot klasën e diplomatëve të rinj, se flitet shumë për të rinj, por më shumë ka spekullim. Atëherë si do t'i krijosh nëse ti ke hequr çdo barazh dhe hipotetikisht, ministri dhe kryeministri mund të vënë cilin do në shërbimin diplomatik, pa patur përvojë
dhe pa... Mund të mendoni që akuza që i është bërë shërbimi diplomatik të Shqipërisë vitet e fundit për një lloj diletantizmi dhe një shprishje e sjelljes procedurale diplomatike që ka qenë ndërtuar. Ne jemi një shtet 100 vjeçar, kemi pas ministrat jashtëm, ministrat jashtëm që kanë qenë burrat kulturuar edhe me peshë, edhe në kohët komunizmit. Nestinase e të tjerë, zoti Muhamet Kaplani pa dyshim, e të tjerë kanë qenë me peshë individuale. Edhe marrëdhënia me të tretët nuk ka qenë kazuale, relativisht e pa definuar, shpeshherë me gabime për të cilat edhe nuk... të kohës edhe të sistemit. Mund këtë ndodhur kështu gjatë kësaj periudhe që... Unë besoj që është bërë një dëmtim i madh, sepse në fakt këto çedime filluan që në kohën e qeverisë Berisha. Por dhe atëherë, po të shikosh statistikat, u realizua si thuaç deri në 55%. Pra prap u ruajt një lloj frike ndaj ligjit. Ju mendoni që tani ky numër është shprishur plotësisht? Unë nuk jam në gjendje të jap statistika, por fakti që ti e ke hequr këtë barazh hipotetikisht, ti i ke lënë rrugë të hapur abuzivizmit. Kështu që çdo ministër mund të abuzojë. Ditmir Bushati mbase nuk ka abuzuar, s'jam në gjendje ta them këtë, por fakti që është pranuar një ligj i tillë, atyre unë kam bërë një luftë të jashtëzakonshme edhe politike dhe në komisionin e jashtëm kemi ftuar specialistët dhe në fakt të gjithë ishin me mendimin e komisionit. Grupimi i ambasadorëve e këshilloi kryeministrin Rama që të mos këmbgulte në dekretimin e zotit Cakaj, ta shihte me vëmendje. Kryeministri për hir të vërtetës e trajtoi grupimin me qësëndi. Në këtë grupim bëni pjesë, në mos gaboj edhe ju, dhe ish-ministrat e jashtëm, si e morën ata këtë hedhje batute? Unë nuk e di se s'kam komunikuar me ta, por mua më duk që ndoshta dhe nuk ishte edhe njohuri për këtë gjë. Sepse në fakt ishte pikërisht mbledhja që ne kishim të ftuar edhe ambasadorin aktual të Bashkimit Evropian, me cilin kemi diskutuar për procesin e integrimit, që një drekpune mjaft frutdhënëse, sikurse u shpreh dhe vetë ambasadori, dhe mbas largimit të ambasadorit, neve menduam që të dalim me një deklaratë. Dhe unë besoj që deklarata ishte ekuilibruar, nuk është vetëm deklarata e Këshillit të Ambasadorëve, por po të vjetre edhe në shtyp janë analistë që kanë ndjekur çështjet e politikës jashtme dhe të diplomacisë, janë ish ambasadorë, si për shembull Zef Mazi, dhe me të vërtet me dashamirësi kanë dhënë edhe rrugët se si mund zgjidhesh kjo gjë. Unë nuk e kuptoj këmbguljen deri në fund dhe sot kemi edhe lajmin tjetër. Me qëra fjalë dashur pa dashur, unë do t'ja u pyes pa tjetër. Kjo pyetja ime në fakt motorizon me një pyetje paralele që ka gjithmonë të bëjë me ju. Ju duket by default ky vendimi kryeministrit për të vendosur veten në pozicionin e ministrit jashtëm, meqense nuk u bë i mundur që të dekretojë njeriu i zgjedhur prej tij, ju duket cipraist dhe i pranueshëm, ka rrezik që aty brenda të ndonjë lapsusi të mos llogaritur, apo kjo e forcon përfundimisht pozicionin e ministrit jashtëm, duke ditur që edhe atëherë gjithmonë ylli diplomatik i Shqipërisë ka qenë kryeministri. Në vitet kur u vu në kryet Partisë Socialiste, jo vetëm që nuk kishe njohuri për politikën e jashtme, por edhe nuk e përfillte. Kur u bë kryeministër, e kam ndjekur me kënaqësi që filloi të fliste për politikën e jashtme. Se sa serioz është me partnerët, se sa i pranueshëm është sidomos në vitet e fundit. Kjo tregohet edhe në vizitat e nivelit lartë. Ne s'kemi vizitat nivelit lartë, flas për vizita zyrtare, jo vizita pune, sepse ka një diferencë shumë madhe midis vizitave zyrtare dhe vizitave punës. Shqipërinë nuk e kanë vizituar kryeministrat vendeve, qofshin këta të Bashkimit Evropian, as kryeministri i Shqipërisë nuk ka bërë vizita zyrtare në vendet që ne i konsiderojmë edhe partner strategjik, por edhe në vendet që kanë një peshë në Bashkimin Evropian. Flas gjithmonë për vizita zyrtare, të planifikuara me një protokoll, ashtu sikurse njihet në diplomaci të vizitave zyrtare. Besoj që kjo që ka ndodhur sot është një artific për të këmbgulur në opsionin e vet. Sepse fakti që e thekson që do të jetë ministri i jashtëm de jure, do të thotë që de facto do të jetë zëvendës ministri, dhe aty ka dhe dy zëvendës ministra të tjerë, por me sa duket ky do të bëj rolin e ministrit, përsëri i njëjti individ. Ajo që mua më ka befasuar është që
pse kryeministri duhet të bëj gjitha të luftë me një gjuhë të papranueshme institucionale për të këmbgulur deri në fund fare për këtë emër. Nuk e di se ka bërë këtë as për të dalë në krah të bashkëpunëtorëve të tij, të bashkëudhëtarëve të tij në rrugtimin e tij politik. Nuk e ka bërë këtë as kur na kanë sulmuar, kur kemi qenë, unë vetë jam një nga target, kam qenë vazhdimisht e opozitës, se me sa duket lufta politike kështu e ka në Shqipëri. Dhe kjo më befason, si ka mundësi që të krijohet gjithë ky problem kaq serioz me presidentin e Republikës, po qoftë edhe një përplasje institucionale. Ndiqja me vëmendje kryeministrin e Maqedonisë, Adi. Mua më duket një normalitet atje, me gjithë vështirësitë e tmerrshme për ta penguar ndryshimin e emrit, ky kryeministër me atë modestinë e vet, shumë humble, shumë i përulur. Ai arriti të garantonte 81 votat, duke arritur dhe kompromise me ndonjë parti që kishte nevojë për të bërë një kompromis, dhe ka menduar për vendin. Ka shumë mundësi që Maqedonia t'ia kalojë Shqipërisë në hapjen e negociatave. Sepse natyrisht që Maqedonia do të shpërblet për këtë që ka bërë. Dhe këtu është serioziteti i klasës politike, sigurisht dhe i shqiptarëve, që janë për të përshëndetur, sepse ata e duan vendin e tyre të integruar në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Dade, e keni menduar ju në të 10 e sekondës? Ndërsa kryeministri ynë, në mënyrë të veçantë kohët e fundit, vetëm ha probleme. Dhe kjo nuk është bukur. Të kthehemi te ministri i jashtëm. Në momentin që largohet Ditmir Bushati, madje ka nisur edhe procedurat që Shqipëria ka marrë presidencën e radhës të OSBE-s. Në fakt kemi hyrë në trojkë tashmë dhe ne duhet jemi pjesë me të 3 ministrat të Slovakisë, që është Lajçak, dihet një personalitet mjaft i njohur, me të Italisë që la presidencën dhe Shqipëria që merr në 2020. Ne mungojmë në këtë. Mendohet që tani kjo zgjidhet meqense kryeministri do mund ta kryejë rolin e vet, të paktën në dukje si ministri i jashtëm. Nuk e di si një parlamentare që kam qenë në asamblen parlamentare të OSBE-s prej 14 vjetësh, madje atje kam pasur dhe një detyrë të rëndësishme, kam drejtuar grupin për Moldavin, e njoh OSBE-n dhe jam e shqetësuar sepse vendet që marrin presidencën e OSBE-s, pra që kanë chairmanshipin, është një sfidë e jashtëzakonshme dhe për vende që i kanë kapacitetet, madje jo vetëm kapacitetet njerëzore, por kapacitetet financiare. Juve ju shkojnë në mendje qoftë edhe në 1/10 e sekondës që mund të ishit zgjedhur, mund të ishit caktuar në pozicionin e ministres së jashtme, si më thënë, një njeri që e ka bërë, që e ka patur pozicionin. Ka një shtysë të brendshme për të menduar që ajo mund të ndodhi prapë? Kjo nuk më shkoi në mendje sepse në fakt unë jam jashtë strukturave politike tashmë. Madje jam jashtë dhe strukturave të partisë. Jeni jashtë si një vendim me një vendim personal, apo jeni jashtë për shkak të rrethonave dhe të situatave? Unë jam jashtë për arsye juve ndoshta e keni ndjekur një mbledhje të asamblesë që unë kam refuzuar të jem pjesë e kryesisë, për arsye se kryesia është thjesht një fasadë. Pra është fasada e kryetarit të partisë dhe tashmë dhe kryeministrit për të marrë vendime. Pra, nuk ka qenë kështu me kryeministrat të tjerë? Absolutisht nuk ka qenë kështu. Madje edhe kur bëhesh e kabinetet, patjetër që duhet mblidhesh e kryesia dhe të merresh një vendim. Deri tek zvendës ministrat mblidheshin dhe riheshin mendimet me 3 kandidaturat, cili nga këta do të ishte më i përshtatshëm për zvendës ministër. Domethënë ju zonja Dade më thoni mua që ju nuk jeni pjesë e rilindjes. Jo, nuk jam, e rilindjes nuk jam, po tashmë nuk jam as në strukturat e Partisë Socialiste. Dhe ju një mendoni parti që unë hytet themeluesit, pavarësisht që unë s'kam qenë asnjë ditë në Partinë e Punës, por atë ditë që është krijuar Partia Socialiste, duke qenë që u vu në krye të saj edhe Fatos Nano, që për kohën ishte vërtet një intelektual liberal, i formuar, me njohuri të thella në ekonominë e tregut, natyrisht që brezi ynë, apo jo, dhe menduam që të bënim diçka për Shqipërinë, sepse angazhimi im në politikë s'ka të bëjë që unë kam qenë angazhuar vetëm për Partinë Socialiste. Madje angazhimi im edhe qytetar ka qenë për vendin, dhe i thon 27 vjet. Dhe pastaj në mënyrë arbitrare të thret kryetari i partisë dhe thotë që unë ty nuk të dua më këtu, po të dua atje. Do me thonë më do ai atje, jo vendi. Jo vendi ka nevojë për mua, po ka nevojë kryeministri për mua. Kështu që janë disa gjëra që ka koncepte të deformuara edhe për demokracinë. Dua të bëj avokatin e djallit dhe them që edhe për presidentin e Shtetit Bashkuar thuhet I work for the pleasure of the president. Unë punoj për vendimin e presidentit. Kryen një turp që të pranosh për shembull që të punosh për vendimin e kryeministrit në një sens. Sigurisht, por kur ky vendim vjen, jo në mënyrë arbitrare dhe jo në mënyrë të pakonsultuar, sepse në qoftë se do të kishim një individ, one man show,
në demokraci, atyre kohë që ekzistojnë partit. Del njëri, vetë vullos, vetë firmos, unë them që nëse do dali Edi Rama pa Partinë Socialiste nga mbrapa, që tash është rikthyer Partia Socialiste, unë nuk besoj që do të marri vota, sepse si individ nuk mund të fitojë asnjëri. Prandaj, duke patur këto vizione shumë të deformuara për demokracinë, sepse ku fillon demokracia, Adi? Fillon te partia. Si sillesh në strukturat e partisë, ashtu do të sillesh nesër kur ti je në pushtet. Sepse kur janë partitë ka në parti një ndjesi të tillë? Unë tani kuptoj që atje nuk flet asnjëri. Ndonjëri që fliste si puna ime nuk është më fare në strukturat e partisë. Megjithatë unë mendoj që e majta duhet të ribëhet, sepse nuk janë të përfaqësuar ata që e kanë themeluar Partinë Socialiste, madje çmenduria e fundit ishte që Forumi i Grua Socialiste, që është antar i Internacionalit Socialiste, është quajtur, po u quajt Forumi i Gruas Komuniste. Dhe kryetaria e gruas së Forumit Komunist është Olta Gjashka, që është ministrja e mbrojtjes që shkon në NATO. Pra, Edi Rama ka drejtuar një forum të gruas komuniste, kështu shpreh në asamblejo një herë, po disa herë, dhe mos ka qenë një gabim freudian, se kjo është një lapsus relativisht. Jam e befasuar që aty nuk reagoi askush në atë asamble, madje dhe zonja që e kanë pas të lidhur karrierën e tyre me të drejtat e grave. Nuk reagoi askush. Pra i quajti Forumin e Gruas Socialiste, Forumi i Gruas Komuniste. Ai ka drejtuar për kujdiun, se në politikë Rama tani po bëhet 21 vjet, vjen prilli dhe mbush 21 vjet. Unë kam patur fatin që më ka zvendësuar Edi Rama edhe për arsye të lëvizjeve që bënte që nga Parisi. Kështu që me 21 vjet në pushtet ja kemi kaluar edhe Saliut e tani. Zonja Dade, nga distanca juaj tani, kur shikni ju, jo vetëm performancën në raport me proceduralitetin, raport me ligjin, raport me shtetin, raport me fjalën, raport me zgjidhjen e disa çështjeve të rëndësishme që ka Shqipëria, por edhe me mendësinë. Sipas mendimit tuaj, me që përmendet Nanon, cili është dallimi midis Nanos dhe Ramës? Unë besoj që ka shumë dallime. Unë në parantezë nuk konsideroj një nga miqtë e Nanos, sepse me të kam patur vazhdimisht edhe konflikte, për çështje pune sigurisht, por gjykoj që Nano respektonte strukturat e partisë, respektonte ligjet që ne kishim brenda partisë, që janë dokumentet bazë, dhe me keqardhje konstatoj që në Partinë Socialiste është hequr zgjedhja. Vetë kryetari i partisë nuk është zgjedhur. Ka 12 vjet që nuk zgjidhet. Është kryetar partie, ka ndryshuar statutin, se unë fitova zgjedhjet dhe jam kryeministër, në një kohë kur zgjedhjet nuk i fiton individi, apo jo, zgjedhjet i fiton partia, i fitojnë të gjithë bashkë që punojnë për të fituar këto zgjedhje. Kështu që sekretarët janë të emëruar, nuk kanë ndodhur kur. Për shembull, do t'jap një rast nga përvoja ime. Unë kam kandiduar me Blushin 2-3 herë në parti, si sekretare ndërkombëtare. Blushi dihej që ishte kandidaturë e Nanos, po Nano deri aty e sillte, i thonte je i zoti fito, dhe fitoja gjithmonë unë. Kështu që këtu ka një dallim shumë të madh. Pra duke u mbytur demokracia brenda strukturave të partisë, reflektimi është padyshim në qeverisje, nuk diskutohet kjo. Dhe sa më demokratike të jenë partitë, aq më e demokratizuar është dhe shoqëria, sepse në fundit partitë nuk janë qëllime në vetvete. Partitë që kanë alternativë janë parti që qeverisin vendin. Duhet të qëndroj pak tek ky termi që në fakt për hir të vërtetës ne kemi një shqetësim kur përmendim fjalën rilindje, se duke menduar që rilindja e parë kishte ata njerëzit e kulturuar që kishin mbaruar ato që ishin aq patriotik. Sepse un kam qenë deputete e kolonjës dhe sheshi rilindja atje është realisht sheshi rilindja. Dihet që nga kolonja kanë qenë shumica e atyre që punuan për rilindjen dhe kur shikoj që është thelluar korrupsioni, nuk ka ndëshkueshmëri. Një nga arsyet më bën një pyetje gazetarët kur do formohej qeveria në 2013. Thanë zonja Dade, i linit juve mandatin e deputetit për të bërë ministre? I thash kjo nuk është një arsye e fortë që të kthesh kurizin votuesve. Arsye e fortë për të lënë mandatin do të ishte nëse do të kishte pa ndëshkueshmëri të Sali Berishës dhe deri në fund. Unë uroj që zoti Braçe tani që është zëvendës kryeministër, ti ketë ato dokumenta që i tundi 8 vjet kur ne kemi qenë në opozit, po, për korrupsionin, sepse fakti që nuk dënohet askush. Për shembull, shkon Lulzim Basha në bashki, mbasi ka hedhur akuza për kryetarin e bashkisë, pra për zotin Rama, nuk lëviz asgjë. Shkon Rama në kryeministri,
Pavarësisht që 8 vjet ne kemi akuzuar deri në rastet me humbje jete kur u bë protesta dhe nuk çohet një dosje. E kam pyetur njëri ambasadorin amerikan, ish ambasadorin. I thash pse nuk dënohet zoti Berisha. Tha po të kthej përgjigje tha me një pyetje tha. Sa dosje kanë shkuar në prokurori tha për zotin Berisha. Kështu që këtu më duket një pajtim me mos ndëshkueshmërinë. Dhe është një nga pikat që ne nuk mund ta kapërcejmë për të hapur negociatat. Kjo omerta që praktikisht ekziston në nivele gati të larta të pushtetit dhe duket sikur është tamam një ai establishmenti që e ka përmendur Owen Jones në vendet perëndimore, ku ti nuk e çan dot, nuk e ç'ti bësh. Ata bashkohen bashkë me njerëzit e fortë medias ose me të rrethave të caktuara. Se kjo historia ka një shqetësim tek njerëzit që kanë ndjeshmëri, ata që janë intelektual, natyrisht që njohin disa fakte, ka një shqetësim për punën e hapjes së negociatave. Na duket neve, sigur hapja e negociatave si popullat dhe si shtet, për ne do jetë një ngjarje shumë e madhe. Po ka dhe një frikë që hapja e negociatave mund t'i jap të drejtë kryeministrit, cili do kryeministër është ai, i cili të mbyll disa plagë të qeverisjes, të marrë një karta biank për të shtuar mandatin e tij në mënyrë artificiale. Kjo historia e shkëmbimit të territoreve të Kosovës ka një frikë që në qoftë se kjo ngjarje ndodh dhe Mogherini e Bashkimi Evropian e konsiderojnë pozicionin e Shqipërisë shumë të rëndësishëm në këtë zgjedhje far-fetched që është, ka një frikë që kjo do ta kishte përmirësuar, ëmbëlsuar ndjeshmërinë europiane në raport me kryeministrin e Shqipërisë dhe për këtë shkak ata të mbyllin ca sy dhe të qetësojnë disa diskutime të forta dhe të japin kryeministrit kartën e vet për hyrjen në BE. Ju këtë ngjarje që shumë sot analistë e konsiderojnë hipotetike në fakt. Si e shihni si? Pikë së pari, qoftë edhe si teori konspiracioni. Shqipëria e ka patur kartën më të fortë në politikën e jashtme, kartën rajonale. Por fat keq kjo kartë është zbehur tashmë. Sepse ti, në qoftë se do të ndihmosh Kosovën, qoftë edhe atë që propagandojnë më të madhe bashkimin. Bashkimi nuk është një retorik. Bashkimi është praktika. Çfarë është bërë për të afruar Shqipërinë me Kosovën? Për të mos thënë që s'është bërë asgjë, rezultatet janë pothuajse të panjohura. Nuk e di mbas edhe është bërë, po nuk ka një rezultat. Kështu që duke folur në retorik, më shumë i kemi prishur punë Kosovës. Dihet që në anën tjetër balancimi i propagandës dhe i punës diplomatike, mund të themi që Serbia ka një diplomaci dobët përkundrazi. Investohet dhe ka një diplomacia dhe lobimi. Fuqishme, dinamike, aktive, shtoj edhe ata që i mbështesin rusët, kështu që kanë punuar aq fort sa që ka mjaft shtetet vogla që po lëkundën në atë që kanë bërë për ta njohur Kosovën. Pra, në qoftë se ne do të kishim një Shqipëri me institucione demokratike të fuqishme, një Shqipëri në prosperitet, një Shqipëri me rezultate reale në luftën kundër krimit të organizuar, një Shqipëri pa korrupsion, pra një Shqipëri në përmbushje të standardeve, kjo është ndihma më e madhe që jep jo vetëm Kosovës, por gjithë shqiptarëve në rajon, sepse Shqipëria do të merret seriozisht, autoritetet e Shqipërisë do dëgjohen me seriozitet dhe në fundit kur ke bërë detyrën ndaj vendit tënd, ke bërë detyrën ndaj gjithë shqiptarëve. Në qoftë se do të mbetemi te retorika, madje Bashkimi Evropian dhe problematika që kemi hyrë në një vit vështirë Adi. Ju mendoni që ata do na japin neve të drejtën për fillimin e negociatave? Vin përsëri reagime nga Hollanda për shembull, që ka qenë një nga vendet skeptike, sepse ti akoma nuk e frenuar emigracionin e paligjshëm. Vazhdojnë të vënë atje. E dyta, jemi në një vit zgjedhjesh në Bashkimin Evropian. Nuk dihet se si do të jetë përbërja e Parlamentit Evropian, që ka një rol shumë të rëndësishëm. Nuk dihet se cili do të jetë komisioni për zgjerimin, pra komisioneri për zgjerimin. Atëherë ne kemi humbur momentin. Ne jemi ndër vendet e para që i kemi nisur këtë marrëdhënie me Bashkimin Evropian, që në 92-shin kemi pas një marrëdhënie në fushën e tregtisë. Ne po na lëm pas dhe është vërtet për të ardhur keq. Sigurisht gëzohem që Maqedonia do të avancojë, por është për të ardhur keq që vendi im mbetet mbrapa të gjithë vendeve të tjera, pavarësisht se e ka filluar këtë. Dhe unë gjykoj që ka ende në rajon një kategori politikanësh që e përdorin Bashkimin Evropian apo si gogol e përdorin për të justifikuar mos realizimet
dhe dështimin për të mbajtur premtimet dhe për qeverisur qytetarët e vetë. Dua që prapë të rikthehemi pak në një këndvështrim analitik të Partisë Socialiste, një parti e madhe, me qëra fjala, më ka bërë shumë përshtypje individualisht. Unë kam qenë gjithmonë në qëndrime kritike ndaj kryeministrave. E kam konsideruar jo vetëm si gazetar, por edhe si individ. Ti natyrisht kundërshton. Pse? Sepse kryeministrat kanë pushtet. Shpesh herë atë pushtet e përdorin, ashtu si e përdorin. Mua më ka bërë një gjë shumë përshtypje, zonja Dade, kur neve kundërshtonim shumë fort zotin Berisha dhe hapur përpiqeshim që të tregonim që ekziston dhe një alternativë, që ishte zoti Rama për të ardhur. Militantët e Partisë Demokratike ishin të nxehur, të ashpër, por me një lloj, le të themi, aty i kishin dhe agresivitetin, po pak larg. Mua më ka bërë shumë përshtypje. Të Partisë Socialiste? Të Partisë Demokratike. Po? Më ka bërë sot që jemi padyshim në disa këndvështrime kundërshtuese ndaj kryeministrit e problematikave serioze që ka kryeministri Rama në raport me marrëdhënie me shtetin, marrëdhënie me demokracinë, marrëdhënie me demokracinë e brendshme, mosnjohjen e rregullave normale, me median e kështu me radhë, ti krejt natyrshëm do t'ia thuash. Mua më bën një gjë shumë përshtypje, reaksioni i militantëve të Partisë Socialiste. Shumë i ashpër. Shumë i ashpër, i egër, i ashpër dhe me këto të kalit, që ti nuk e pret nga një parti që e konsideroje një parti relativisht moderne, më liberale. Pra duke e parë me këtë këndvështrim, mbasi bëra unë këtë vlerësim personal. Tani varet cilët militant janë. E keni fjalën për rrjetet sociale? Do t'i lëm në fakt... Sepse në rrjetet sociale mendoj që mund të ketë detashmente që janë në komandë. Atë detashmentet i njohim tani më, na kanë ardhur edhe pamje të zyrave të tyre, por për motive elegance, ato nuk kanë dalë, ndoshta do dali kur të vinë zgjedhjet e kështu me radhë. Po jo, dua t'ju pyes ju si një njohse e strukturave të brendshme, si një njohse e shpirtit Partisë Socialiste. Një shpirt jo pa drejthie edhe ai. Si e shihni ju këtë një lloj dualiteti, një lloj hezitimi, një hedhje pritje batutash në raport të midis kryeministrit dhe zoti Veliaj, i cili hapur tregon që ka një dëshirë që të bëhet kryeministri i ardhshëm i Shqipërisë. Ju e keni lexuar këtë element? Ambicia tek të rinjt, po jo vetëm tek të rinjt, sepse në fundit nuk është në i çështje në vetvete kjo puna e inkurajimit të rinjve. Një nga argumentet që unë u largova nga kryesia përveç mospërputhjes në vizionin për drejtuar një formacion politik kaq të rëndësishëm sa ç'është Partia Socialiste, ishte edhe për t'i hapur rrugë edhe zonjave të reja. Mirë, po tani kjo nuk është qëllim në vetvete. Nuk më duket që ka në gjë të keqe këtu që ndoshta Erion Velia aspiron që t'jetë kryeministër. Kjo varet se si do t'jetë ecuria e tij politike, por unë mendoj që është një përfaqësues i brezit të ri në politik që është i formuar. Në mënyrë të veçantë qeverisja e Bashkisë Tiranës ka provuar më së shumti që ai ishte njeri i punës dhe mbi të gjitha them që i ka cilësitë që edhe mund të drejtojë Partinë Socialiste, pse jo? Varet se kush del, por e rëndësishme është të ketë një garë. Në Partinë Socialiste është dukur gara. Duhet të rikthehet. Keni ju një ndjesi nga larg ose ndoshta informacion, nëse ka një, se po përflitet shumë këto kohë në përrrethet, jo vetëm gazetareske, analitike, për njerëzit e zakonshëm. Shqipëria është vend i vogël, telenovelat turke kanë një përhapje relativisht të gjerë. Ju mendoni që ka një dramaticitet në marrëdhënien e tyre, apo kjo është ndoshta një gjë e krijuar artificialisht? Nëse do të vëmë re me vëmendje kryeministri, asnjëherë nuk e ka thënë që Erion Velia do rikandidohet. Ai se ka thënë dhe herë tjera, po 24 orësh në fundit ka qenë i detyruar që ta vendosë. Ndërsa eksponentë të tjerë edhe e kanë thënë që ka qenë një model shumë i mirë i qeverisjes. Unë them që Erioni është pak i kujdesshëm dhe nganjëherë më duket sikur është midis dy zjarreve. Pra, vazhdoj t'i bëj qefin Edi Ramës, sepse thotë e kam si model, që në fakt 2 mandatet e para vërtet Edi Rama mund të ketë bërë gjërat mira për Tiranën, por në mandatin, sepse kishte edhe mbështetjen e qeverive socialiste, në mandatin e tretë
ndoshta s'pati mundësi që të bënte shumë, Erion Velia her pas here e përmend Ramën si model të qeverisjes, megjithëse kanë kaluar shumë vite. Dhe nganjëherë më duket që e bën edhe nga sikleti, sepse në fakt unë besoj që do të jetë një gaf, por nuk çuditem me gafat e kryeministrit, në qoftë se ka në mendje që të mos rikandidojë Erion Velin. Dhe në fundit, pse duhet ta vendosi kryeministri? Unë them që duhet ta vendosin strukturat. Duhet të bëj disa pyetje të fundit për disa momente interesante Me që kënaqësi. ju keni qenë ministre kulturës Po. në këtë vend. 2 herë. 2 herë. Ndoshta është rast i vetëm. Dhe unë mendoj që keni lënë një përshtypje të mirë, mbase dini ju si të komunikoni në mënyrë substanciale dhe butë. Pastaj edhe një gjë tjetër, që se në Shqipëri po t'i thuash një zonje që ajo është e bukur, ka një lloj sot bile në Amerikë nuk lejohet ta thuash sepse konsiderohet seksiste dhe bile të mbajnë mëri. Po unë mendoj që është fat për ca njerëz kur janë të pashëm, kur shoqërohet inteligjenca dhe me inteligjencë. Kështu që kjo unë mendoj se duhet ju personalisht ju jeni e ndërgjegjshme që kjo ka ndodhur me ju, po? Adi, kur kemi qenë të reja, mamat sa thonin kur. Dhe kur na bëjshin një kompliment, na duke se po na mirnin derin. Me thënë të drejtën, tani si kur na pëlqejnë. Po tash, ju e keni kaluar të gjithë zonën e rrezikut. Ju personalisht jeni pro, kundër apo inerte në raport me prishjen e teatrit? Unë e kam gjetur këtë çështje herën e dytë kur vajta ministre dhe ndjes pas Agim Qiriaqi ishte drejtori i teatrit. E donte të largohej. E zgjidha duke dëgjuar artistët. U mundova të nxirja një fond për të bërë disa rekonstruksione. Jo kaldaja, jo këto, dhe kështu që u mbyll atëherë u fashit. Pra çështja e teatrit ka 20 vjet. Të prishet apo të mos prishet? Edi Rama e ka pas në mendje. Unë jam e dyzuar sepse ajo ka edhe, nuk është thjesht vetëm teatri kombëtar si simbolik. Dhe kam dëgjuar Aurel Plasarin, se tashi ka dhe shumë dëshirë Edi Rama që t'i kthehet Aurel Plasarit, e konsideron dhe më të ditur se veten, dhe për herë të parë e dëgjova që tha që unë nuk mund të them që jam më i ditur se Aurel Plasari, dhe Aurel Plasari ka bërë një argumentim të hollësishëm lidhur me teatrin. Ju duk aplauzibël? Teatri është i lidhur me gjithë historinë e krijimit të teatrit tonë kombëtar. Është i lidhur me artistët e jashtëzakonshëm që vunë jo vetëm shpirtin, po dhanë dhe jetën atë skenë. Aty janë mbjellur pemë për çdo artist që është ndarë nga kjo jetë. Pra, lidhet me shumë sentimente. Normal që është një godinë e vjetër, ndoshta aty duhet bëhet një teatr i ri neoklasik, por pa kulla dhe gjithë territori duhet mbetet sigurisht i teatrit. Lidhur me këtë çështje ka qenë gjithmonë problem. Ju e dini që kjo është plotësisht e pamundur. Ky version. Që sinqerisht mos kishin vajtur njerëz të politikës kur kanë protestuar artistët, unë do isha bashkuar me ta. Se ishte një ditë që e bënin protestën mu poshtë pallatit ku unë banoj. Ju keni bërë protesta, nuk është që s'keni bërë protesta. Kur pash disa eksponent të politikës, nuk doja që kjo të politizohet, sepse vetë do të zbrisja vërtet dhe do isha në krah të artistëve. Më ka pyetur Mirela Kumbaro, jam e bindur që nuk është se i kishe rënë vetë në mendje që të më pyeste mua cili ishte mekanizmi që unë kam shkuar mirë me artistët. Ku mendon e ka gjetur mekanizmin nëse s'ka qenë i saj? Them që do ta kishte sugjeruar Rama që para se të bëhej votbesimi në parlament të vinte të pinte një kafe me mua. Unë Mirelën e kam pas në fakultet, sepse ju e dini që prej shumë vitesh kam qenë dhe pedagoge. Djetë në studio i quajtën Zysha me shumë pedagoge në fakultet, edhe Zysha tha, cili është mekanizmi, se ti sigur u ke gjetur mendjen artistëve. I thash, unë jam gjithmonë me artistët. Kështu që kjo me sa duket vajti dëm, sepse kam përshtypjen që as Mirela nuk ishte gjithmonë me artistët, ka patur goxha probleme përtej problemit të teatrit. Po me sa duket Rama ka një gjë në mendje 20 vjet të shkuara, dhe me sa duket do pa tjetër të realizoj atë dhe fakti që dhe sot ka bërë këtë gjë, që nuk ka ndonjë gjë të keqe nëse ai e merr vet atë post, po unë them që është një artific për t'i hapur rrugë drejtimit të ministrisë nga agenti. Këtë gjë ka bërë edhe atëherë me teatrin, projektin e vet që kishte që në 98-ën, kërkon ta realizoj tani. Lidhur me teatrin ka qenë dhe një projekt që ne na kishin dhënë grekrit një grant që në kohën e qeverisë së Simitisit, madje erdhi dhe Papandreou kur ishte ministër i jashtëm, unë ndërkohë kisha ikur nga ministri i jashtëm. Kam përshtypjen që ai grant është shpenzuar tani. U bë dhe projekti ndjes pas nga Klemi Koloneci që është projektuesi i piramidës,
Dhe ishte një teatr alternativ i jashtëzakonshëm. Ajo sallë është me ato odeon të shkëlqyer dhe më lejoni t'ju them, Adi, që herën e parë nga ministre kam ikur për shkak të piramidës. Por sigurisht të kthehemi prapë te dekreti presidentit. Presidenti Mejdani nuk më zhdekretoi. Dhe më thiri, mbas një jave, tha, Arta, s'mund ta mbajmë qeverin peng për ministrin e kulturës, se është normale, por nuk ishte ministri i jashtëm, dhe unë kam dhënë dorëheqjen për ta zhbllokuar situatën dhe për t'ia hequr sikletin presidentit Mejdani. Nuk ju gjeti ndonjë gjë e madhe emocionalisht 24 orë më pas? U ktheva prapë në Ministrinë e Kulturës dhe gjeta të hapura të njëjtat probleme. Mund të konsiderohet, mund të jetë i hidhur ky pension politik për një njeri që ka punuar gjatë me struktura partijake, ka qenë parlamentare gjatë, ka qenë ministre e kulturës 2 herë, ministre e jashtëm. Si me thënë, ky momenti kur ti nuk e mendon se njeriu është mund të jap, por kur të shtyn në një cep, krijon revolt. Mënyra se si unë kundërshtova, kam votuar kundra ligjin për një koncesion me korrupsion, dhe një kompanie turke në industrinë e bakrit, dhe ribërja e termave të kontratës binte dëmtoheshin të gjithë punëtorët. Madje dhe kur ndryshoheshe çmimi në bursën ndërkombëtare i bakrit, e gjithë pesha binte mbi punëtorët. Kishin 2 vjet që nuk kishin paguar dhe na u soll ta kalonte parlamenti me ndryshimin e termave të kontratës në favor të kompanisë turke. Këtë unë e kam votuar kundra dhe kam përshtypjen që është e vetmja vot. Shto ligjin për shërbimin e jashtëm nuk mund t'ja lejoja vetes time që ai ligj të bëhesh efektiv. Megjithatë mendova që duke kaluar aktet nënligjore, ndoshta do të kufizohej pak dëmi që mund sillte ky ligj. Dhe gjithmonë Rama ka nxjerr kokën e vet. Sikur Rama të kishte dëgjuar këshilltarët. Ndoshta 20%. Sepse kot i quan këshilltar. Një kryeministër që habitet dhe thot, sa jam habitur me njohurit, mbaj mend kur mori këshilltar Sandër Leshaj. Ishte shumë i çuditur që ai kishte njohuri të thella. Tani një këshilltar, një kryeministër e merr mbasi e njeh, sepse këshilltari është një njeri konfidencial. Pra këshilltari i lejohet që t'i thot kryeministrit që kjo bëhet dhe kjo nuk bëhet. Kurse kryeministri unë çuditet kur merr këshilltarët, pra i njeh just on the spot, edhe thot, hajta marrëm këshilltar këtë dhe pastaj çuditet, si çuditet me këtë djalin që do ta bëj ministër të jashtëm, si çuditet me një këshilltare që mori nga strukturat e shërbimit informativ të shtetit e tjera me radhë. Pra gjithmonë është i çuditur dhe nganjëherë them tani nuk e di, s'kam dëgjuar kryeministër tjetër që çuditet kaq shumë me këshilltarët. Po përkundrazi, normalisht do të ishte që ti mirte, ti dëgjonte, sepse këshilltarët nuk janë aty rrogtar që marrin një rrogë dhe po i bën një ndër. Këshilltarët janë për t'i thënë kryeministrit që kjo bëhet dhe kjo nuk bëhet. Të njëjtën gjë duhet bëjnë dhe ministrat. Për mendimin tim. Pyetja e fundit. Se shkon shpejt, 36 minuta deri tani. Arta Dade, 5 nipa e mbesa? Po, 4 nipa dhe 1 mbesk. Si është raporti? 21 ai i madhi? 21, 12, 8, edhe 2 të vegjëlit janë nga 2 vjeç. Vajza dhe djali. Krisi dhe Nina. Rrin me ju? Bëjnë për ju? Unë i marr, i mbaj dhe kënaqem, tani me që më pyete për këtë 1 vit e gjysmë, sigurisht kam gjetur kohë pak më shumë të merrem me ta. I madhi nuk është me studime në Kanada, sot madje është larguar, është 21 vjeç, studion shkenca politike, por atë e kam pas marrë me vete në të gjitha mbledhjet që bënte OSBE-ja dhe kështu që me sa duket unë e ndikova pak në zgjedhjen e kthim në politikën aktive? Unë Adi kam qenë aktive për sa i përket fushës së marrëdhënieve ndërkombëtare. Jam vazhdimisht e ftuar në të gjitha eventet që bën trupi diplomatik. PS-ja mendoj që duhet riorganizuar, sepse aty mungon zgjedhja dhe më erdhi shumë keq sot që dëgjova Taulan Ballën, që tha për Genti Cakën që është kandidati i Partisë Socialiste. Genti Caka nuk është kandidati i Partisë Socialiste, sikurse nuk janë dhe ministrat e tjerë që janë dekretuar tashmë. Nuk besoj që kanë ndonjë lidhje me Partinë Socialiste, me këtë s'dua të them që duhet të jem patjetër militant, sepse nëse ti do bësh një qeveri teknike, ti mund ta bëje një qeveri nga kryeministri deri te ministri i fundit me teknicien dhe Partia Socialiste patjetër që duhet ta mbështesë. Por këta janë të oborit të Edi Ramës. Se ku i ka gjetë, se si i ka sjellë, se si i ka promovuar, sigurisht që unë këtë gjë nuk e di. Po t'isha në parti ose në grupin parlamentar, mbase do bëja ndonjë pyetje dhe ndoshta do të mësoja ndonjë gjë. Por që përjashtimisht që nuk jam në parlament, sepse gjithë aktivitetin tjetër e kam, ftohem në konferenca, patjetër që marr pjesë,
Por sigurisht kam shkruar dhe shumë artikuj, jam frenuar për t'i botuar, por me takimin sot me juve këtu, me siguri që do të rifilloj dhe do t'jem aktive edhe në media edhe do të them që e konsideroj tashmë si një detyrë qytetare. Të heshtësh është të mos bësh detyrën ndaj vendit. Do ta lë të mbyllur intervistën me këtë thënie tuaj. Unë ju falenderoj me gjithë zemër që erdhët në studio. Ju falenderoj ju dhe sinqerisht që mora shumë kënaqësi sot. Mu kam mësuar që publiku e ka ndjekur me shumë vëmendje këtë kthim në syrin publik të zonjës Arta Dade, ish-ministre e jashtme, 2 herë ministre e kulturës. Mbas pak minutash mos u largoni sepse ne kemi një pjesë të programit në fund, nuk e di se e dini ju, ku median e shohim ndryshe. Pra, tregojemi pak ashtu si më mistrec, po me dashamirësi, asnjëherë me tendenciozitet. Mbas shumë pak sa të rregullojmë studion, mos u largoni nga ne.